Mirë, jemi rikthyer në studio, do të flasim sigurisht për politik, për kampin opozitar, se si po procedohet dhe për rikthimin në publik, rishfaqjen e ti ditën e mërkurë të Zullit Basha, por edhe për çështje të tjera, kam kënaqësinë të kem në studio në Tirana Live, deputetin e Partisë Demokratike, Ferdinand Xhaferaj. Faleminderit që jeni me ne. Është mirë të jemi bashkë. Do të nisja me atë që në fakt ka një kuriozitet edhe nga publiku i gjërë. Pse nuk po mblidhet kryesia e Partisë Demokratike, pse nuk po vendoset se kur do tjetë gara për sa i përket drejtimit të PD-s zyrtare? Sepse unë do të thoja që problemet janë brenda asaj që quhet PD-ja zyrtare, si dhe problemet që mbart edhe pjesa tjetër, në qoftë se për marrëveshje fjale mund ta quajmë PD-ja e rithemelimit, janë probleme që unë i konsideroj shumë të vogla, krahasuar me problemin e madh që kemi, se si duhet të sistemohet e gjithë opozita shqiptare. Këto probleme do kishin rëndësinë e dur dhe duhet merrnin shqyrtimin e dur, në qoftë se si me 6 mars, ku ne kishim një verifikim elektoral, edhe me 14 maj, kur kishim një gjykim të dytë, një vlerësim të dytë elektoral, këto dy pjesë që ne flasim, njëra më e madhe dhe tjetra më e vogël, do ishim prezantuar në mënyrë dinjitoze dhe do jepnin shpresë, edhe nëse nuk do kishin dalë fituese, sepse mund të qëndrojnë o njëra, o tjetra, o të dyja bashkë për të përmbysur këtë që regjimin e Edi Ramës për marrëveshje fjale po e quajmë në këtë mënyrë, sepse nuk është krejtësisht regjim, ka shumë elementë të një regjimi autoritar, por ka dhe disa gjëra të miksuara. Kështu që në këtë konceptim për mua nuk ka asnjë vlerë se çfarë zhvillimesh ndodhi në këtë pjesë. E kuptoj. Gjithsesi, pritet që ajo të mlidhet me një të pestën e kryesisë, është paralajmëruar sot nga zoti Beko, ishte thirrur prej tij në mënyrë informale të paktën diçka një letër. Dëshira dhe iniciativa individuale të gjithë secilit, ngelen dëshira dhe iniciativa individuale që janë krejtësisht jashtë interesit dhe shqetësimit tim. Si një parlamentar me eksperiencë, disa herë antar i parlamentit dhe funksionar i lartë në shumë vite në Partinë Demokratike, unë shoh me shqetësim sistemimin që duhet të bëjnë të dyja pjesët, refleksionin që duhet të bëjnë të dyja pjesët, përgjegjësinë që ka leadershipi të dyja pjesëve për të kapërcyer vetveten dhe për të krijuar një spektër të gjerë opozitar, që në radhë të parë elektorati opozitar, por dhe gjithë shqiptarët të shohin shpresë për 2025-ën. Të shohim që ne po bëjmë gjën e dur për të organizuar ashtu sikur se duhet dhe për të qëndruar denjësisht përballë në 2025-ën. Kjo është ajo që na duhet sot dhe rrugtimi mbas pjesëve të vogla vetëm na largon nga kjo zgjidhje e madhe dhe e domosdoshme. Gjithsesi, duket sikur ka një stagnacion të situatës, qoftë nga foltorja, qoftë nga PD-ja pa shkuar drejt hapave të njëra tjetrës ose drejt vetvetes. Ka një stagnacion sepse ajo që kemi parë deri tani dhe ajo që i shohim është që kishim një rikthim të zotit Berisha, që risistemoj veten në kryet të rithemelimit, po nuk risistemoj opozitën shqiptare për të përmbysur qeverisjen, tani flitet prapë për një rikthim të vogël të zotit Basha, kure kemi pasur 8 vite, dhe nuk ja doli, 9 vite nuk ja doli, dhe për çfarë duhet ky rikthim, kujt i shërben, pra këto janë sistemime të individëve të caktuara. Pra nuk po flasim thjesht për rikthim në publik, po flasim për rikthim në PD të zotit Basha? Aty ka qenë. Unë në shumë lidhje grupi parlamentar i kam bërë vërejtje për kontributin që duhet t'jepte, sepse nuk ka lindur vetëm për të qenë kryetar partije. Ajo ishte një dhuratë ja bëri zoti Berisha, dhe në fund të fundit gjithçka nuk fillon dhe mbaron me të qenit kryetar. Dha dorëheqjen, le të vazhdonte të jepte kontribut në grupin parlamentar, sepse është nga të paktit në opozitën shqiptare, që erdhi në 2005-ën pas një kontribut, dhe thjesht si pasojë një dashurie personale a familjare të zotit Berisha e mori e vuri 8 vjet ministër kryetar bashkie. Nuk ja doli dot, tani të vazhdonte të jepte kontribut se i ka shumë borxhe Partisë Demokratike. Dhe nuk është shqetësimi sot, si i Shqipërisë dhe i opozitës shqiptare. As rikthimi i Sali Berishës dhe aq më shumë rikthimi i Lulzim Bashës. Pse? Në qoftë se doja dilte Berisha që të përmbyste qeverinë, do i kërkonim 1 miliard herë falje. Po nuk ja ka dalë sot. Nuk ja ka dalë dot. Dhe sot Shqipëria e ka të domosdoshme. Për vetë prirjen autoritare dhe rrezikun që ka me arrogancën që shoqëron qeverisja e Edi Ramës, që në 2025-ën ne duhet të bëhemi gati sot për të qëndruar përballë. Dhe këto kthimet e vogla për të sistemuar njërin apo tjetrin nuk kanë asnjë rëndësi. Dhe nuk vlen për asgjë përballë domosdoshmërisë të kthimit të opozitës në alternativë. Kjo na duhet sot. Janë të pak në fakt njerëzit
si ju që e mendojnë kështu, po nga ana tjetër. Jo, është domosdoshme, nuk është se janë të pak. Janë të shumët. Dhe në fund fundit nuk ka asgjë personale. E kuptoj. Nuk ka, ja kam thënë Lulzim Bashën zyrë para disa ditësh. Nuk ma shprehu që ka ndërmend të rikthehem, po i thash se çfarë është domosdoshme sot për opozitën. Dhe është pikërisht kjo që ja u thash dhe ju. Mirë, rikthimi i Zotit Berisha, por në fakt edhe rikthimi i Zotit Basha dy ditë më parë në publik së paku i trazon edhe më shumë ujrat e përçarjes një vit e gjysmë që po doja zyrtare le të themi po përpiqet të mbijetoj, sepse kemi parë edhe gjatë zgjedhjeve në listën e pjesëshme me 14 garuas, le të themi, për bashki, kemi parë dorëheqjen e Zotit Ali Bejajt. Unë pash edhe mënyrën se si reagoi Zoti Berisha për rikthimin e Zotit Basha, pash dhe reagimin e Zotit Basha, kuptohet që në marrëdhëniet personale shpesh herë ka mbrëvajtje të mirë, shpesh herë ka dhe shumë tension, qofse kthejmë kokën mbrapa në të dyja kampet e politikës, si në Partinë Demokratike ashtu në Partinë Socialiste, qofse kthejmë kokën mbrapa dhe shohim edhe vendet me demokraci të konsoliduara, siç thanë demokratët amerikanë në fushatat elektorale, Hillary Clinton me rivalin e saj brenda partisë për garën presidenciale, kuptohet që në momentet caktuara kur interesat e gjithë secilit prevalojnë ka dhe tension, por ne kemi shumë shumë që kjo është fare mire e kalushme dhe ombrella që duhet ushtroj presionin e nevojshëm që gjithë secilit reflektoj dhe ta bëjt kalushme këtë situatë, është domosdoshmëria që t'jemi alternativ. Pra në fund fundit, u kthye Zoti Berisha, organizoj foltoren, i la një farë gjallërimi shpirtit opozitar, duhet jemi mirënjohës për këtë kontribut, nuk ja doli dot në dy teste elektorale, prit një minut. Reflekto edhe ti në rrugtimin tënd politik, ke qenë kryetari i kësaj partie për dekadat të tëra, ke qenë kryeministri këtij vendi, ke qenë president dhe nuk është fundi botës, tani ti je një hap më mbrapa për të mirën e përbashkët. Pra duhet të jap të dorëheqjen. Duhet bëj një hap më mbrapa. Nuk jam ata që thonë që duhet Zoti Berisha duhet largohet e të shkojë në shtëpi e gjithsa me radhë, është i domosdoshëm për opozitën. Nuk është i domosdoshëm në krye të opozitës, por është i domosdoshëm si pjesë e rëndësishme e opozitës. Qofse duam ta bëjmë gjën për 2025-ën, sikurse hapësirë ka dhe për Lulzim Bashën. Qofse un thash që erdhi dhe i mori si pjesë e opozitës, erdhi dhe i mori të gjitha për vite, por njëkohësisht është një investim, është investuar për të nga Partia Demokratike për të qenë aty dhe për të bërë shërbimin e tij. Po jo në krye, se në krye nuk e ka del dot. E kemi mbështetur të gjithë për 8 vite në krye të Partisë Demokratike dhe nuk ja doli. Pra nuk është më çështje opinionesh, nuk është më çështje preferencash personale, nuk është më çështje përshtypjesh. Un kam punuar për dekada me Zotin Berisha. E kam pasur shef në mënyrë të padiskutueshme ka vlera edhe në raportet me kolegët, edhe në raportet me respektin ka shizyrës, unë kam dëshirë të theksoj gjërat pozitive që ka bërë qeverisja e ti, të majtët mund të theksojnë elementet negativ në çdo qeverisje, ke anët pozitive, ke dhe gjëra që nuk shkojnë si duhet, dhe këtu çështja nuk shtrohet më për preferencat personale. Sepse në fund fundit jemi një parti politike, dhe në qofse thuhet jemi një grupim politik, grupimi politik qëndron për të fituar zgjedhjet. Kjo është ajo që na bën bashkë, pavarësisht dëshirave personale që kemi çdo mëngjes, me kë kemi dëshirë ta pim kafen apo me kë kemi dëshirë të shpenzojmë më shumë kohë. Qëllimi që të gjithë jemi në ato borr, që tani është ndar në rrethem elim edhe në PD zyrtare, është që ky grupim të fitojë zgjedhjet. Mendoni se do të tërhiqet Zoti Berisha për të shkuar drejt fitimit të zgjedhjeve në 2025-ën, sikurse ju artikuloni duke qëndruar thjesht vetëm aty, sikurse Zoti Basha apo sinjalet janë që unë mendoj që ju do t'i dorëzoni. Unë mendoj që do të reflektoj. Janë edhe shumë individë të tjerë që kanë një raport personal pozitiv me Zotin Berisha, që kanë parë, që kanë artikuluar në media domosdoshmërinë e kësaj tërheqje, sepse mendoj që pavarësisht kthimeve dhe rikthimeve për agjenda personale që janë të domosdoshme në politikë, askërkush nuk mund t'i injorojë. Ajo që duhet prevaloj është agenda përgjithshme. Dhe këto agenda funksionale të vjen në funksion të kësaj agende të përgjithshme. Nuk ishte gjë më pozitive se sa në 2005-ën, para zgjedhjeve të 2005-s. Zoti Berisha në krye të Partisë Demokratike kishte deklaruar që do jem kryeministër dhe ky deklarim i tij përputhej dhe gjente terren për t'u konkretizuar me aspiratat e gjithë demokratëve për të rrëzuar qeverinë e Fatos Nanës. U bëm bashkë interesi përgjithshëm me agendën e Zotit Berisha dhe ja dolëm. Sot ky interes e Zotit Berisha shikohet që nuk e ka përcentot, nuk bëhet i mundur që të integrohet me interesin e përbashkët, sepse nuk integrohet me interesin e përbashkët që është përmbysja e
Edi Ramës. Në këto kushte bëhet të domosdoshme që Zoti Berisha të bëjë një hap mrapa. Nuk e di, po këto janë argumentat që unë gjej. Ka shumë syre analistësh në fakt që mendojnë se rikthimi i Zotit Basha në publik, së paku deri në këto momente, është një skenim i vetë Zotit Berisha. Shikoni një pikë lidhje në këtë, sipas jush gjithmonë. Këto ngjere në kuadrin e teorive dhe hipoteza. Është një raport midis babait dhe të birit, dhe unë nuk kam qenë aq afër, jam shumë i ashpër për të pasur kompetencën për të bërë interpretime lidhur në këtë, që ju sapo thatë. Por ama as nuk e përjashtoni. Unë thash pozicionin ku jam unë. Mirë. Nga në tjetër, Zyrja Tabaku, sikur se statuti i Partisë Demokratike e parashikon, duhet të ishte drejtues e komanduar, së paku deri në momentin që do kryen zgjedhjet e kreut të Partisë Demokratike. Shikojmë një lloj tërheqje nga ana e saj, sikur nuk po do ta marrë këtë lloj përgjegjësie apo pritet të ndodhë diçka. Unë mendoj që si Zoti Bardhi që u caktua për drejtuar grupin parlamentar dhe zonja Tabaku, janë politikanë të rinj, shumë të përgjegjshëm, pa hipoteka negative, me një artikulim model që mund të vendose në elitën e politikës shqiptare, dhe në këtë prizmë mendoj që zonja Tabaku bën dhe ajo kalkulimet e saj dhe veprimin e saj politike e orienton gjithmonë në funksion të shanseve që mund të ketë për sukses. Tani kuptohet që do ketë dhajo një farë përshtjellimi, kur shikon që rikthehet Lulzim Basha dhe shumë elementë të tjerë, por kjo është një vendimarrje që duhet ta marrë zonja Tabaku. Unë, si për zotin Bardhi, për zonja Tabaku dhe shumë politikanë të tjerë që janë atë në grupim, në këtë që quhet PD-ja zyrtare, nga që i brënda ati grupimi janë politikani më me shumë eksperiencë, gjithmonë i rekomandoj dhe i orientoj për nga më e mira e përbashkët. Këto janë gjitha diskutimet e mija në grupë parlamentarë. Pritet që një vendimarje e tillë e bërë publike të mund të merret gjatë javës? Pra, gjithë problemi është që në qoftë se do futemi në rrugica të vogla politike, se çdo ndolli në PD-n që ka dalë me 10%, apo çdo ndolli në PD-n në rithemelimin që ka dalë me 30%, vetëm sa i arratisemi gjithë më kryesore, që ka të bëjë që këto vektor që janë në rrugica tani, duhet të konvergjojmë bashkë, dhe këto vektor po konvergjuam bashkë, prapë është provuar me evidencë që nuk ja dalin. Këto duhet bjen dakord që ne e kemi një gjë të detyrueshme të konvergjojmë bashkë, dhe duhet shkojmë për te nesh, sepse të dy bashkë 550.000-600.000 vota prodhuam. E kuptoj. Që të përmbyset kjo lloj qeverisje. Pyetja e madhe, Zoti Gjafer, ajo është kur do bini dakord, sepse duket se koha nuk është në favorin tuaj për 2025. Nëse ne themi punohet progresi. Ajo që duhet të rënd dakord fillimisht, ka të bëjë me faktin që fare qetësisht, me një mendje shumë të ftohtë, nuk duhet të dëgjojmë opinionet e njëri tjetrit, sepse opinionet janë të ndryshueshme dhe as kërkush nuk ka monopolin e drejtës, por duhet të shohim evidencën elektorale. Evidenca elektorale e 14 majit dhe evidenca elektorale në 6 mars na thot që duhet të bijem dakord. Të mos pranosh këtë fakt do të thotë që nuk je aty për të mirën e përbashkët, që kjo parti të bëhet konkurruese në zgjedhje. Do ta mbështesni të Zotin Basha nëse ai garon si deputet i partisë, si deputet i Partisë Demokratike, do ta mbështesja dhe është një koleg i mirëpritur. Për të tjerat unë nuk kam asnjë arsye të mbështesë Zotin Lulzim Basha, duke goditur të mirën e përbashkët. Të mbështesë Lulzim Basha në sot, do të thotë të mos të kundërvijesh të mirën e përbashkët, jo. Zotin Basha nuk duhet sot rikëthimi Lulzim Bashës. Sot duhet rikëthimi opozitës alternativ. Dhe Zotin Basha aty ishte dhe nuk ja doli dot. A keni parë sinjale, si pas këndvështrimit tuaj, të letemi sinjale të zbehjes dhe dopsis së PD-së zyrtare, të deputetve dhe kolegve tuaj, ndaj mardhënjes që kanë me Zotin Berisha dhe shpalljes të ti non grata për këtë loj bashkimi? Unë do të soja që qështja që ju ndao në pagim? Në qofë se qështja do të ashifnje në mënyrë më komplekse, non grata është një element plus që e bënë edhe më të vështirë rikëthimin në alternativë fituse të PD-së apo grupit të rithemelimit që përfajson Zoti Berisha. Në fund të fundit, në qofë se kthejmë kokën mbrapa, në 2013-ën, Berisha, mbasi bërë analizën e vetë vetës,
dhe më mirë nga gjithë analizën vetvetes është në gjendje t'ia bëja i vet, doli me konkluzionin në konferencë shtypi për një dorëheqje të pareve kushme. Pse? Sepse i bëri analizën vetes, pa gjëra që kishte bërë mirë, pa gjëra që kishte bërë keq dhe e kuptoi që nëse do të vazhdonte të rrugtonte, do e kishte të pamundur të kishte sukses. Dhe për këtë arsye dha dorëheqjen e pareve kushme. Nëse kalojmë nga 2013-a në 2021-shën, në 2022-shën, shohim që në këto vite nuk është se Zoti Berisha korrektoi defektet e agjendës të shkuar për të krijuar premisa që mund të kishte sukses. Jo, mori dhe imponoi brenda Partisë Demokratike Lulzim Bashën, e mbështeti Lulzim Bashën 2017-ën ku kishim një humbje që duhej refleksion. Dhe më kujtohet që para fushatës 2017-ës kam bërë një shkrim editorial në një të përditshme shqiptare, që për reklam nuk po e përmend, ku thoja pse Berisha nuk duhet hesht. Për gabimet që kishte atëherë Lulzim Basha. Po kështu e mbajti Lulzim Bashën në 2021-shin, dhe në një moment kur cënohet rënd agjenda ti personale, na del Lulzim Basha nuk bën më. Po të gjitha këto, përfshi faktin që kur Berisha ishte bashkë me Bashën, opozita bëri gabime të rënda që nga mos pjesëmarrja në reforma territoriale, bojkotimi zgjedhjeve, bojkotimi parlamentit, pra dalje nga djegja e mandateve dhe bojkotimi zgjedhjeve vendore. Të gjitha këto në hipotekën e Zotit Berisha nuk janë suksese të reflektimit të mbas 2013-s që do e bënin më të mallë peshinën elektorale të Zotit Berisha. Këto janë disa arsye më shumë që edhe në 6 mars, edhe në 14 maj, u vërtetuan si argumenta që qëndrojnë. Gjithsesi, ju do ta lejonit këtë lloj spehje për të pasur pastaj në krye Zotin Berisha? Unë do të vazhdoj të ngelem i investuar katërciprisht në atë që jam që marr pjesë në Partinë Demokratike. Unë jam në këtë parti që partia të fitoj zgjedhjet. Dhe kjo do të thotë tash të jashtë opinioneve të mia, evidencat e rezultatet elektorale më shtyn që të mbaj këtë qëndrim dhe të bëj maksimumin që ky qëndrim të përqafohet nga dita në ditë gjithmonë më shumë nga demokratët. Nuk ka asgjë personale, unë jam jashtë interesave, por jam brenda interesit të përgjithshëm të opozitës shqiptare. Ju falenderoj. Faleminderit ju.